Zmbrapsja nga propozimi që pragu për kandidatët e pavarur në zgjedhjet lokale të jetë 2% nga lista e votuesve. Për kryeministrin Zoran Zaev, reagimet e ekspertëve, por edhe partive më të vogla, si dhe të pavarurve, janë të pranueshme. Zaradi toa shtë ti ocenia, dhe ka ne e korekno, po golemite partije do predëluvat procentot ili pragot na neophoden broj na sobrani potpisi za podnesuvanje na nezavisnite listi i vidov dhe ka ima ambijent i ke bide namaleno 2%, verojatno na 1% ili može би укинат, како ќе одлучат претениците, секако јас како политичар тоа ќе го подржам. Рекомандими особе Одирит е што прагу ти 1%, да Министрија Дрејцис е мбështет këtë, thot për Televizion 21 zvëns Ministri Drejcis Agim Nuhiu, por duke shtuar se vendimi final merret në kuvent. Tani ne jemi në qëndrimin që rekomandimet e OSBE Odirit të zbatohen edhe në drejtim të pragut. Megjithatë, unë dua të komentoj qëndrimet e partive politike. Ka qëndrimi që një vullnet i shprehur në iniciativa për lista të pavarura është e lehtë për të arritur edhe me 2% ose me 3%, po pavarësisht kësaj standardet evropiane kërkojnë një trajtim ndryshe të kësaj çështje. Po, është 1% dhe ne si Ministri e Drejtësisë po ashtu mbështesim rekomandimet e OSBE Odirit, megjithatë deputetët janë ata të cilët duhet ta finalizojnë një gjë të tillë. Ish antari i Komisionit të Zgjedhjeve Enver Saliu, i cili tani drejton OJQ-n Justice, thotë se tashmë është vonë për ndryshime thelbësore të kodit zgjedhor. Rikujton se ndryshimet në prag të zgjedhjeve nuk janë praktike mirë. Ngritja e pragut në 2% sipas tij do të dëmtonte subjektet e pavarura, të cilat i quan vlerë shtuare demokracisë, andaj mendon se ky prag duhet të zvoglohet edhe më shumë. Dhe besoj që koha më vetëm ka kaluar për ndryshime rëndësore të kodit zgjedhor. Tani më e dinë se të gjithë janë të pajtueshëm vetëm për listat të hapura, edhe opinioni më i gjerë, edhe partitë politike. Kurse për ndryshime tjera është të tepër vonë, sepse zgjedhjet do të shpallen më gjashtë gusht sipas kryetarit të parlamentit dhe besoj që nuk do të ketë ndryshime tjera dhe nuk duhet të. Edhe presidenti Seo Pendarovski dje në briefing me gazetar u shpreh se nuk është në rregull që ndryshimet e kodit zgjedhor të bëhen parambajtjes së zgjedhjeve. Po ashtu ka vërejtje edhe për pragun e propozuar për kandidatët e pavarur. Zgjedhjet lokale pritet të mbahen më 17 tetor.